Vetëm si trupe më imën. Si fytyrë. Fytyrë brenda ndërsa flinit. Po, flonim me shangjum zuri. E kishte shqyr derën? Ka shqir. E kishte marruar të gjitha. E kishte marr dhe lekët na banjë. Na drejtare banjës, i kishte marr dhe lekët edhe pa erdhi tek mua. Lekët ku i kisha? Në çantën e punës, e mbaj atje çantën e punës, e kisha brigati të qiras, o vinte ai burri qiras, edhe kisha dhe lekët që bleja malli sot. Dhe mi mori dhe me gjithë peshore. Ju jetoni të vetëm, burë e grua? Vetëm në dy pleq, me qira. Kemi ardhë se jemi të smur. Kemi ardhur këtu. Edhe ku punon? Punë dalë të tregu, shesna i lakët, pagu e qira. Këtë mua e mi mori, a ju dalëm gjade. Në kafa e qira gjive. Po kuru përmëndët ju, qëfar bëri? Njoftova, ikuaj. Iku. Ikuaj, sekundare. Unë njoftova policin, atë ku, erdi policia në moment. Edhe njoftova këtë vajz, edhe djali. Jo atë të vërgjë. Të tha gjë kur të zuri nga gryka, apo? Jo. Asgjë, vetëm të zuri nga gryka. Me shtrëngoj këtu, kështu, me një dorë. Me shtrëngoj. A unë e queta burin, edhe i tha e shtiva me këtë dorë. Shumë. A i në atë moment që zgju aki i ku. A rritë ta shikoj e kush ishte? Si trup, po, si fityrja. Si fityrja. Së mbajta më mëndë. Në të mbajta më mëndë. Si shumë një vëndë. Në mbi. Zgjë. Në mbi. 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 Në mbi.